sono arrivato a Amazon. Te krym për kujtoma të thras prej këtu të menera të bekime. Së kemë si në nësi që të lete e menera. Inna alhamdulillah, në ahmeduhu, në sta'inuhu, në sta'gëfiruhu, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Men yahdihillahu fala mudilla lahu, wa men yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الكتاب كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد درسنا تون تفوندت كورا فيلوم كابيتو نري كابيتو ن اللوغاريثانيس وتسك برا فرسشت بردومثانيان për kuptimin e fjales në gjuh edhe në ligjin Allah të azze vajgjel edhe pastaj i cekëm argumentet nga Kur'ani, disa, se ka shumë sepse kjo pik, njësisht logaridhënia thuja e se është prej gjërave ma vendimtare në jetën e amshushme të gjdo njeriu pas të cilës vendoset kushku do të shkon ose në xhennet, inshallah e bre atyre, ose në xhennem, Allah na ruaj prej dënimit të zjarrit të xhennemit. E tash na ka mbetë thamë, për dersin arshëm, gjithsesi për këtë ders të sotit, me fol diçka për argumentet nga hadithet e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Ashtu si kemi cek se patëm shumë ajete, edhe autori nuk i ka cek të gjitha ajetet, por disa prej tyre, në të cilat ajete në mënyrë precize të qartë cekët, flitet, tregohet për llogaridhënien hisab, yawmul hisab, dita llogaridhënies. Ashtu edhe kemi shumë hadithe në të cilat ceket llogaridhënia. Ndoshta shiqim të parë kur të lexon njeriu hadithin ose kur të ndëgjon vetëm tekstin e hadithit e merr në përshtypje se ose nuk e vrin fare logaridhënien, sepse qëllimi më thonë jo, po ndoshta ai thelbi hadithit e ka një tjetër tematik. Mirë po, ka hadithe ku kalimthi ceket edhe logaridhënia. Po ka hadithe të cilat kruakput edhe thelbin, esencën e kanë përmana të regu, ndodhit qka do të përjetuat gjatë logaridhënies. Hadithi i parë, të cilën do të acekum, që e ka cek autori, është një hadith për të cilin ka fjallë të këtë djetartë, është i sakt, a është i dopt, a është i mirë, shtu me ratë, por po e lezojmë, sepse pas që ka mendime të këtë djetarët, të këtë disa, se është i mirë, vlen të cekët, mbështet në këtë hadith, atër edhe na, është hadithi, do me thonës, ka prit djetarët që të thonë se zinxhirin e transmetuesve, senetin e ka dopt, mirë po metnin, tekstin për mbajtje hadithit, është i qëlluar edhe qëndron kjo fjallë e pejgamberit alayhis salam, nëse ai e ka thonë.
Что тот эль-кейису мен дана нефсу ва амиле лима ба'да л-маут. Ай и цели эль-кейис, ай и цели эшудзон кох. Ай и цели нукелен асни раст рэтвана, по самому тон ситуатас. Нукелен моменты про ме ик, па эшудзу про добита ти. Edhe vazhdon thot, ai cili personi që nuk e lën me ik momente, edhe e edukon veten. Kushtimisht me thonë, kultivon veten, e mëson veten, dhe punon për lima ba'de l-maut, punon për pas vdekjes. Sepse tham, njeriu i logjikshëm qërë ku e ka dobin, ose që ka është ma prioritare. Nësë në moment pa e lonë anash tjetërën, pra dynja. Për shka ka Allah në mëson në Kur'an, me bo dua, Rabbena atina fi dunja hasene, wa fi l'akhirti hasene, wa kina adhaben në arë. Ku tri pika po të seke në këta jetë. O Allah në ebë të mira, prebigative tua, në këtë dynja, e para, e dyta dhe begati tua në ahiret. Më fil ahireti hasene. Qka është begati Allahot në ahiret? Gjeneti. E treta tash, pas që gjeneti, qka ka nevoj për trete? Ka nevoj. Edhe në ambrum prej zjarit të gjeneti. Pra, me hy në gjenet, fare pa hy në gjenë. E lusim Allah me në bo prej atyre. Edhe kë person tash, pra, edin qka është prioritare, edin qka është ma e rëndësishme, qka shpesh e ceku, një fëmi me pyt, cila është ma e rëndësishme, cila jetë ka ma shumë vlerë, a jeta kalimtare në këtë dynja, e cila e ka fillimin edhe fundin, apo ajo në ahiret, e cila e ka fillimin, nuk e ka fundin. Një fëmi me pyrë, thot, ajo e cila nuk e pas ka fundin, për gjithmonia, nuk ka kohëmat, nuk përfundon, ka fillim, nuk ka fund. Sa do me kalu keq, vështirë, me pas sprova, i vjen fundi, harohë, mi po qka me bo atje, ku nuk ka fund. Ma mirë po punoj për atje. El kejsu kështë. El kejs, si ne ka qupi ka mësa sëra. O el agjizu men edba nefse, nefse u hewaha. Ndërsa i tjetëri, i pa afti, jo që nuk ka mundësi i pa aft, ka të meta në trupt. Po nuk mendon, nuk logikon, nuk din mirë me i matë punë. Nuk din mirë me peshu qka është ma rëndësishme, qka nuk është. Nuk din mirë me u përcaktu edhe me i njoft, kende ka mik e kende ka armik. Nëse përzi njeri ju, miku në bon armik, armiku në e bon mik, këj ka maru. Dynja në khiret ka maru këj. Inne hulekum aduvu mu bin. Shejtana Allah sa venë, thotë. Është armik i hapur. Dhe gjitha ta cilët janë në koalicion me shejtanin, edhe ta ki rjedhimisht, e ki armik. Armik të hapur, të përbetun, i cili e din se ku e ka vendin për vetën e ti, mundot sa ma te për njerëz me marrë me vete. Nëse ka ndoni përfitim tjetër. Edhe kjo qka bënë tash, e pason epshin e vetë, kujtën e vetë. E të ba nëfsehu hewaha. Keni ndëgju prej havaje po fletë. E kam përdur për para fjallin. Edhe ta shko pak ma rondër. Prej havaje po fletë. Prej hamendjes po fletë. Këtë kupti me ka. E kuj prej hamendjes. Hamendja, nëfse, epshe, kujta e udhëheq. Shkon pas pasioneve të ti, trupore.
Shkon pas materjes. Mënyrë të verbër. Edhe u të menna ala Allahi l'emani. Edhe shpreson shpresat e ka Allah. A përshë? Hajtë se pendon, hajtë se ka ku. Të kënos në neja. Allah është i mëshirshëm. Allah është falës. Pa kur farë dyshimi që është mëshirshëm. Shumë, mendja si jam e ratina, së është Allah i mëshirshëm. Mendja si jam e ratina, së Allah është falës. Mi po kjo është arogancë. Hiç kur gjë, kjo është marrë me pasjellje të tillë me Allah. Allah po ta ndalon diçka, haj se ti ma falë, unë po e bëj këtë haramin, po e punoj. Qysh nuk të provat për Allah? Hiç mos me pas as shpërblim, as dënim. A nuk meriton Allah me ju respektu fjallën? Edhe vazhdon, e vazhdon, pse u të menna ala Allahil emani, shpreson të kallohu, prep të kallohu, vazhdon me veprat kësia, vazhdon me harame, largohet, i len anash, i qetë pra pashpine, ato cilat e ka urdru Allah me i punu. Kjo është ai person, për cilin po fletë pejgamberi alaihi salatu wassalam. Hadithi tjetër me radhë, këto të cekum Tirmidhiu e transmeton, a i thonë se është hadithi sahih, edhe e cekë se dane nefsehu për jep tash kuptimin, si në basë ti, kuptimin e kësoj fjale, dane nefsehu, a i cili e logarit vehten e ti, par në dynja, para se me u logarit nga anë Allah në ditën e gjykimit. Për shkak pra e ka fut në këtë kapitull. Se mund dohë, thoni, pse po na tregon këtë hadith, fjallë hisab, logarithënje, nuk po përmendet. Po përmendet në tjetër formë, po kuptimi i njëjtë, o dane në fsehu. E logarit e merë në logarit e vetën e ti. Edhe e këshyrë. Qka kom bo unë sot prej urdhëve të Allahut, cilat i kom qunë në vend? A ka diçka që kam ka ikë? Në regjistrimin, ditorë. Në anën tjetër, prej ndalesave të Allahut, a ka diçka që ka kom punu? Të pendohna të bëj të ube. Të kërkoj falje prej Allahut Azza wa Jalla. Tash, qysh është njeri kur të bënë regjistrimin, kalkulimin e bënë? Ditor, javor, mujor, vjetor, stinor, trektari. Edhe, kur nuk thëtë, edhe Zotin, pse me thonë? As kjo vlen edhe për besimtarin. Sa ma te për me fitu, me shku për para. Po në përgjithsi, njeri ju ashtu e ka atë unin e vetë, ku nuk thot e bëdhë, mirë është. Por gjithmonë, e shumë mirë, po të bëj nesër halo ma te për, jo vë të tërë halo ma te për. E pse kështu kur bën regjistrim për veprat mirë, nuk thot të bëj halo ma te për. Edhe të bën gara me tjertë, në veprat mira, po dhe të bën gara ditore me vehten e ti. Dite ardhshme me qenë ma shumë me veprat mira se të zotë dita e kaluar. Dane në fseu, që kjo është e mërë logari vehten e ti. Shton veprat mira, pakson veprat kësia. Dhe së atë vindë plotësir dhe të eliminimi. Bile ato mëkatet e marë, në dhaja. Sepse do të vjen koha kur do të pyetet ai nga ana e Allahut Azza wa Jalla. Yuja'u bil kafir yawm al qiyamah, fiqalu la. Do ta vin jo besimtar ditën e Kiametit, edhe do t'i thuhet atin, Allah i thot: "Era'ayta law kana laka mil'u al ardi dhahaban" e kunte të fteli i be, ashe të kishe pas ti, sa krej toka, are, ari ku se lanë, sa është krej toka, are. A kishe dhonë për me shpagu vetën, për me u liru për i dënimit, për me shpëtu për i dënimit,
që kom dukat, kom ari, sa krejt bota. Që, o Allah, për japi këto, vetëm usëm dëna. A e kështë edhe unë këto? Kale na. Thot po. Allah du të thot. Fe katë se el duke ma hua ehvenu min hadha. Wa ente fi sulbi adem. Kom kërku për i teje, shumë ma pak se kjo, kur ke qenë në pacin, në kurizin e ademit. Për cilin ajet po aludot, sure el A'raf, nuk e di cili ajet është, janë gjithë shpirtat prej shpinës. Edhe qka i thot? Elestu be rabbikum, të shedu ala enfusim, me dëshmu për vetën e tyre. Dëshmitari e vetë ka thonë. Elestu be rabbikum, kalu bela. Po, a jom zoti juj? Po, zje zoti jom. Që mos me thonë të kulli u me l'kjame, inna kuna në hadha gafilin. Nuk kena ditë në kamit dhe të Allah, që kena ditë. Haber s'kena pas, që ti e zoti jom. Ja, këtë thonë po. Shumë diska ma pak, se krejtë këtë pasuri, shumë ma pak om kërku për ju. Po, jo vetëm kaqë, në ajet të halo ma tepër, me pas kishë dhonë. Ajeti thot, sure Zumer, ajeti 47, وَلَوْ أَنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَمِثْلَهُ مَعَهُ. Ata cilë kanë bo, zullum pa drejtësi. Për cilin zullum, për cilin pa drejtësi po flitet, ose cili është krimi ma i madh, cilin mundet me bo njeri ju. Cilë është taj krimi? Shirku. Mohimi Allah, kufri. Kjo është krimi ma i ma. Pa kur fardyshimi e gjykon shumë rënd vrasjet Allah Azza wa Jalla. Islami rrepsisht e ndalë, rrepsisht. Aq është e rëndë sa që thotë Allah, një njeri me mytë, sa krejt njerëzimin me mytë. Po me gjithë thatë, ka diqka hëllë ma e rëndë, ma e madhe. Ajo është shirku. E tash, se ku për dim që e dhullë, zullume është shirkë, sepse Lukmani, qka i thotë djallit e ti, Ja buneje, la tu shik billa, in në shirke le dhul mun adhim. O birë im, mos i bosh shirk Allahot, sepse shirk është zulumi, padrejtësia ma e ma. Nuk ka padrejtësi, nuk ka krim ma të madhë se sa shirko. Edhe kjo një rritash, i si di kështu ka vdek, pa pendim, pa besim të ka Allah zë vëgjel, në atë moment, le u enë, li ledhine dhale mu ma fil ardi gjemija, u amit le u me ahu. Po të këshim po s'ka ka sa krejt toka. O mi të me edhe njerë aqë, edhe njerë aqë. Ta shkëtu, po shko në halo ma tepër. Në hadith ke ari. Ta shkrejt s'ka ka. Ka ari edhe pasurit tjera ka. Në tokë. Herë dy, edhe njerë aqë. Left edhe u bi, minësu il adhabi, je u mil qiyame. Kishin dhonë krejta këtë pasurit. Para me ndohë pasuria krejtë botës, edhe njerë aqë, e kishtë edhu njerë ju, jo besimtar, ditin e kiametit, për me shpëtu, minësu prej dënimit të keqë, jo me në kiamet, ditin e kiametit. Edhe, kështu i drejtojtë Allah zë vëqenë, hadithin Bukhari muslimi transmitojnë, Kad kun të suil të ma hua ejseru min dhalik, Për në ti është kërku diqka shumë ma pak, shumë ma e letë se kjo. Sa ke qenë në dënjo. Po nuk e ke pranu tash. Pasuet, i bashkë me shnet. E lusë më dhona zë gjithë, mos me qenë për i tyre. Pasaj, vazhdon edhe e cek një hadith për lehtësin gjithësisht që njeri ju nuk e din si e fiton shpëtimin, knasin Allah të azogjel, nuk e din me qka e gëzon rahmetin Allah të azogjel, për këqka nuk bon edhe pësi ju drejtuat grave për i gamera i sëra mëse nënqmo as një vej për të mirë as thot kur atë qorbën e zinë e pregatit,
nëse nuk i mjaftueshëm për ty edhe për kujshi, shto e pak ujë. Edhe këtë pak vepër mos e nënshmo. Dërshko hadithe tjera, o të besë sumek, ale uqë e hik, sadaka. Buzqeshja për avla të më besimtar, sadaka. Vetëm ki me buzqesh. As ki me universit, as ki me angazhim e punu, angazhim fizik, as investim material, s'ki me pagu, absolutisht, hisë ki me jesë. Vesh kur të kurë, selam alikum, buzqesh edhe sadaka fitohë. Sikur e që jep, sikur ti që buzqesh. Allahu Ekber. E këshyrë në një rast, edhe pse është hadith madhështor, më ranën e në hadith, jonë tri ngjarje, ose tri hadithe, me thonë. Buhariu muslimi transmitoj. Nga Hudhejfia. Kartë njëri prej tabinve, edhe po i thotë Hudhejfe ibnun Jemanit, radiallahu anhu. I cili njëhet me qka? Sahabja, i cili ka ditë sekretin e pejgamberit a.s. Djetë qëfar pozitë e ka pas Hudhejfja e qëfar Ebu Bekri, Umeri, Uthmani, Aliju. Me gjithat, që ka tregu atyre emrat e munafikve, po Hudhejfja si ka tregu. E ka thonë, mos se përhap, mos se tregu as kujtë. As që po tentonë Umeri, edhe me tentu nuk i tregonë. Mirë po, Allah hile, a bon me më tregu, po e pyjtë. A u përmend emnia. Allahu Ekber. Allahu Ekber. E Omeri, i cili është përgëzu tash, mos gabon njeriu me thonë, veç kë, po do në paracit, si falsifikator, po e din se i ka thonë, për i nga sëllë me i përgëzu me gjenet, që këtë pyetja ka parashtru pas vdekjes. So ka qenë gjohë, për i nga sëllë, so herja ka vërtetu, se so është gjenetli. I ka tregu edhe se e kom po palotin tonë, prej jashtit, mrana, e dita gjeruzin tonë dhe nuk hina. Në ndër po e, po e respekton huje, tabjotet e tjetin për gasër. Në ndër, li mund gjëgondër. Allahu Ekber. Ajo që ka është në gjëgondër, po e shtyn, që edhe në ndër me thonë, ja ka dalë kish, shumë kisha qep me ju, qëfar palati, me gurë që mushme, me qëfar palati. Shumë pa të marak me i edhe mrana, me këshyrë, qka ka mrana. Po mu kujtu gjeruzia jo të omer nuk hina mrana. Paramendo të ashtë kënë njeri, për një me ka frigën, jo frigë e rajsh me më paracit për e njerëzve, po për një me, Allah ili mos ma përmendim u emrin, misë i muna frigëve, po të në vërtetu. Thot jo, e pastaj vetëm e ka shiqu Hudhejfen, të gjenazët. Nuk ka bërtit, nuk ka dalë publikisht, o ju nërë që e Hudhejfe s'pëja falë, mos e falë asyru se kështë munafik. Po heshtas, u të rjek e dajë. Pa vrejtë. Pse nuk e ka bu? Pse pejgamberi s'lom që ka bu këtë punë? Vetëm Hudhejfe si ka tregu. E kjo Hudhejfe, po është pyjtë prej një tabinit, e la të hadithena, ma se me i temin Resulillahi sallallahu alaihi wasallam, as më nga tregon do një hadith cilin e kim dëgju për pejgamberit a.s. Kalë tha, inni sami'tuhu yaqul, inni sami'tuhu yaqul. Unë ndëgjova duke thënë, pra këtë, pejgamberi s.a.s. me kanë dëgju cili ka thënë, inna ma'ad dëgjali idha kharëgje ma'en wa narën, fa emma lëdhi jera nasu enëha narë, fa ma'un baridun, wa emma lëdhi jera nasu enëhu ma'un baridun, fa narën të hriku. Unë kam dëgju se ka thënë, do të del dëgjali, edhe kur del, me vete do të ketë ujë edhe zjarë. Ato që ka e shohin njeriu, njerëzit, se është zjarë, a është ujë i ftoftë, i freskët, i ambëllë, i lezetshëm. Wa emme ledhi jera nasu e në umaun, ato që ka e shohin njerëzit si ujë të ftoftë, baridur, dhe narun të hrikë. Është zjarri cili djek, të shkatron. Femen edre keminkum, edhe kush tash prej jush e përjeton. Emrin, dalin e dëgjalit, fe ljeka fil ledhi jera e në hanar, fe innehu
Udhëbon baridun. Sepse kush e përjeton le të shkon te aty çka i duket te zjarri, sepse aty ka ujë të ëmbël, të ftohtë, freskues, i cili ta freskon barkun të kënaq. Çka do të thotë kjo? E qysh po i duket? A nuk i shumë shembuj në jetën e përditshme? A nuk e dëgju për mashtrimin optik? Duket që luga është e thyme në langje, kur të nxjerë është e drejtë, nuk ka lakim. Duket se ka ujë fata morgana, kur të afrosh nuk ka ujë. E shumë raste tjera, shumë herë të mashtronë thymin. Pse? Sepse gjithë shka të njeriu është me të meta. Gjdo veti njeriu e ka me mangësi. E kundër ta, tek Allah Azze vë Gjellë. Allah Gjellë Gjellaluhu, gjdo veti e ka të përsosëm. Është larkë prej gjdo të mete, edhe i pasër prej gjdo mangësie. Pra, aty që ka ju duket, kush e përjeton për juve, dhe që më një mirë, aty që ka duket zjarë, mos u tut, mos ju beso syve, besoj fjalëve të mi. Bëllë sytë, shko të zjarë, aty ki me gjetë ujë. Mëha, mos gaba me shku në dorë ku e ka ujën, se shkatrosh, aty është zjarë i cili djekë. Kjo është hadithi i parë. Kale Hudhejfetu, se me e tuhu e kul, pastaj e kam dëgju. Duke thënë. In në regjulen kene, fimen kene, kablekum, ka qeni njeri para jush. Qka kena thonë? Sarë që kështu në dëgjojmë të ceket në hadithe, e dim se bëhet fjallë për bene Israel. Për bitë e Israel. Sepse thotë për gënë sasila, shpesh për përmëndë këtë hadith, të më ndihë transmitonë, Hadithu an Beni Israil, Beni Israil, indahum al-ajaib. Transmetoni, tregoni, përhapni, ngjarje, tregimet prej Beni Israilit. Çudira ka. Çudira ka te ata. Ashtu besimtar, mendestamer. Edhe në këtë kapitull, i ka cek edhe këto, në disa kapituj, po më thjesht edhe në kapitullin, lajmit prej pejgamberve, Imam Buhariu, edhe në atë kapitull ku përmendën shumë ngjarje, Gjurejgji, ata të shpellës, ata tret, çfarë veprësh madhështore Allahu Ekber, nuk din cila është më madhështore se tjetër. Edhe kështu ka qenë njëri prej tyre, thot pejgamberi sa selam, etahu li meleku li jakbide ruhahu, kardë me lasja me amar shpirtin, fekile le i thot ati, helle amel të min khajrin, a ke punu vepra të mirat i qka? Kardë ma alem, thot nuk di që kom punu vepra të mirë. Kile le i thot, unë dhur, qërë kujto, kujto, qërë mirë, kujto. Kardë dhe thot, ma alem u shejën gajre enni kuntu u baji unë nasë, fit dunja, wa e gjazihim. Fe undhiru lë muësere, o e të gjavizu anil muësir. Kom bo trektime njerëzit në dunja. Edhe, kom dhonë edhe me veresi. Edhe, kom shiqu, ka transmitimi tjera, e qo isha shërptor, punëtorin tim. Edhe, thojisha, nëse nuk ka momentalisht, shtyja, nuk ka momentalisht, muësir, muësir kjo i cili i ka punë të mirë. A muësir, me ajnë, kjo i cili në asir, asir i thuhet langët, se e shtypë pëmën, për me nëzirë langën, edhe kjo është i shtypën, në ka gjendë në keqe, tina kretë falja, ja ka falë, borëtën ja ka falë. Ve edhalehu Allahu l'gjenne, e ka putë Allah në gjennet. Ka transmitime, pasi ti ke hjek dorë për i borgjit të tyre,
edhe Allah thotë, unë po i heku dorë prej mëkateve tua. Pas që ti ja ki falë, transmitimi tjetër, ja u ki falë njerëzve, edhe unë e ty po ta falë. Ti i ki mëshiru njerëzit, edhe unë e ty po të mëshiru. Men jerham, jurham. Shkurt hadithi. Kush mëshiron, mëshiruhet. Men jerham fil ard, ma. Precis pak tash, ma. Njën eksplicite po në trego. Kush e mëshiron ata në tokë, nuk po thot me ka slom njerëzit. Qka ka krije sa i mëshiron në tokë? Do të mëshirot për ati cilë është në qirë. Allahu Akbar. Edhe, hadithi i tretë, ose me thonë, në këtë set të haditheve, për shkak edhe është futë në këtë kapitull, thot pejgamberi Hudhejfa, kam dëgjuar të dërguarin, alayhis salam, i cili ka thënë, inne rajulen hadarahu al-maut, ju ka afru vdekja një njeriu. Edhe ky prej Beni Israilve. Falemma yaisa min al-haya awsa ahlihu. Kur e pa se po afrohet vdekja, mo krejt momentet fundit, i të boj i thiri e familjen. Edhe po i thot, i dha ene mitu, fe e gjmiu li hatabe këthire. Wa u kidu fihi nare, hatta i dha ekelet lahmi, wa halashtu ila adhemi, fe më të hishtu. Kur vdesune, grumbulloni drushum, edhe zni zjarin, edhe gjenazën ti me qitni në zjarë. Edhe kur digjet krejt mishi, edhe eshtënat bohën krejt pluhën, e atë hi, hudhuha, fetahinuha, shtyp në tash. Halove shtyp. Thumme unë dhuru jomen rahan, fëdheru fil jem, jem në deti. Pritne, jo veç me gjunë deti, pritne një ditë kur ka irë të madhe, furtun, edhe gjunë në deti. Ka transmitime një pjesë në deti, një pjesë najë, një pjesë në tokë. Me shka përderë hinin, po e djek njëherë, a i vetë hini është hi, mi po edhe që ati halo ma te për grimë sa ma të vogla bëne. So grimë sa ma të vogla, edhe shpërndoni, era në të shpërndoni. Se grimë sa të leta, era e frynë 4 dhëndë e botës. Edhe kështu veproni. Ka transmetime para se me vdek, po ju thot djemve. Qfar babe isha unë me ju? Ne e me lëb, babë shumë e mirë kësit. Edhe pasaj, po ju mëson, po ju thot se qka me bu kur të vdes. Edhe, fe gjem avullah, Allah ja të bon, trupin, krejt ato, grimsa, thërmia, krejt vogla. Fe kale ne, lime faal të dhalik, edhe po e pyta Allahu, pse kështu veprove, pse bune kështu, kal min hashjetik, e gafer Allahu le. Prej frikës tënde, o Allah, Allah e ka fal, prej frikës, kur dal ditën e gjykimit me dhonë logari para teje, po frigona, pse po frigohet, sepse, Uqbe ibn Amr, ky cilë, edhe ky sahabe, më falni se thash, tabin, edhe ky është sahabe i cilë e ka pyetur, Uqbe ibn Amr. Që thash, po e pyetur edhe po ndëgjën me vëmendje Abu Dhejfe, që qëni, edhe fund po thot, po ja pun me di se këtë hadith edhe unë po e di, plus po e shtoj diçka, qka ti atë ka ik, ase kënë dëgju, o e nëse me e të hu, jakur, unë e kam dëgju duke thëmë këtë, Muhammedin a.s. Vë kene në bashë. Në bashë, qka është në bashë? A i cili, pretë kur të varoset një rio, shpërndon, ose natën, ose kur shpërndon ditën, shko në qilë, vorën, edhe vjedhë qka ka të gjenazë. Ose ka dhe, dhëmë të arit, janë zirë. Edhe ka pas frikë Allah. Para me ndohë, tash, kë, qka ka po, po frikësohet, s'ka i shmërisht, hisab, jo më në hisab, ditës logaris. Në nënë tjetër, duke desh me shpëtu qka po bërë, kufër po. Qysh kufër? Po e më hënë Allahut mundësin për me rinjën njerëzit.
Po mendon se nëse ma shpërndojnë hinin, ma djegun gjenazin, ja? Edhe e bojnë krejt grimsa dvogla, krejt plohon, e shpërndon era, atër po mendon se nuk ka mundësi Allahu me rinjë. Çka është kjo? Është kufër. Allahu nuk përshkruhet me pa aftësi. Nuk është i pa aftë Allahu Azza wa Jalla. Për gjithë çka është i aftë. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Çka dush bën ti? Dashtin edhe në tokë. Çka dush bën? A petë Allah për gjithë çka ka mundësi. Nuk është i pa aftë. Por, këtë kufër, leqja ka falë, po plus edhe po e mushiron. Krejt po ja falë, pse për shkak të frikës prej dënimit të Allahut. Ditën e llogarisë. Allahu Akbar. Për shkak çfarë ibadeti madhështor është frika. Vetëm rrin, ulësh, mediton, mendon për lartëmadhrinë e Allahut, mendon për fuqinë e Allahut, mendon për dënimin e Allahut edhe dridhësht ka plon frika prej dënimit të Allahut. Po kjo ibadet është Allahu Akbar. Kjo ibadet është zdi me qka krahësot. E kush mas shumë t'i friksohet Allahut? Muhammed Aksas. Edhe logikisht është shtu, mirë po, këto edhe me gojtë të ti, po ne e vërteton. Kër ju ka thonë sahabeve, pas që ka shku në Gjamedin e Hadithin për ata tre persona, tre sahabe, cilë i pari ka thonë, sot jo më gjallë, gjithë natën këmë u falë, i dyti sot jo më gjallë, gjdo ditë këmë a gjurë, nuk ka bajram për mu, 12 mujë Ramazan i këmë në. Krejt vitin e këmë Ramazan. Dhe i treti, s'ko mu martu. Ko mu qëkorolizu edhe më kur s'ko mu martu. Po i thotë Bilal e Pirat Sila, kër i ka tregu gruja se qka ka thonë, thire në gjami, së është vakti namazit, jare së ullala, thire në gjami se ka thonë diqka shumë të rezikshme. Po dojnë me qitë gjana treja, po mendoj se me tjetër rrugë, përveç rrugës time, arrihet në gjennet. A njeti i pasër i kullum si loti. Po dojnë me shpëtu prej gjenemit edhe me hynë në gjennet, sahabet. Njetë madhështor, mirë po rruga e gabume. Shka këmë thonë gjithë? Njeti i pasër nuk të arsueton gabimin, nuk të justifikon të ka Allahu më katë. E këmë posë njetin e mirë. Nuk më afton njeti i mirë. Dush edhe me ditë. Nuk ditë pëtë. Qysh ka vepru pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe ka thonë, ene ahshakum lillah. Ene etkakum, u ahshakum lillah. Une maj devotshme, edhe mas shumë ti, une i friksuam Allah. Qëre, ken e ka desht, Allah mas shumë ti, ken e donë, Muhammed a.s. Njerijun të cilin e donë mas shumë ti Allahu, edhe a e donë mas shumë ti Allahu, edhe i cilin mas mirë ti e një Allahu, prej krejt njerëzve tjerë, mas shumë ti po i friksohet Allah. Qka është e kundërta të njerëzit raporte dërmë të vetë. Ai i cili e donë dikend, mas shumë ti, edhe është dashurë reciproke, atër ai e len ato, them kushtimisht me u lazdru. Kom liri unë të kaj, kom kredit aji, nuk ma shepë për të madhe, pëse mu ma shumë tim donaj. Edhe unë e dua to, kom kredit të kaj. Të kalosh të kundër ta. Aji të cilin e donë ma shumë të Allah, aji ma shumë ti po u friksohet për Allah. Qëka të tërë, i badetit ma madhështor, cilin e ka bu Muhammedi, alej shilatu vësselam. Për shkak të kësoj frige, Allahu ka hjek dorë për i dënimit të ti, edhe ja ka falë mëkatin ati personin. Edhe personin të përfundojmë, ka halon, për në jetë për dërësin tjetër, edhe me disa hadith e tjera. Edhe një hadith të cilin, edhe pse disa thonë se nuk është
i vërtet, mirë për Shejh Albani e bën sahih këtë hadith, ku thot se pejgamberi sa sa më ka thonë, ithnetani e krehuma ibn Adem, dy gjëra i uren i biri Ademit. Dy gjëra hiç nuk i ka qef, njeriu. Çka janë ato? Je krehun meut, e uren nuk e don, vdekjen. Wal meutu khairun lil mu'mini min al fitne. Derisa vdekja është ma e mirë, ma dobishme për besimtarin se sa fitnja. Qaq mundot me ardhë koha e fitneve, turbullirave, prishjes së njerëzve, thot që ma mirë kishte me qenë për ato vdekja. Qregullirat bon, ashtu, në atë masë, në atë sasi, sa që për këto është ma mirë, thot pejgamberi sa vdekja, se sa fitnja. O je krehu, kille të lmanë, e dyta, se tha dy gjana, e dyta qka është, edhe e urejn varfrim, ose e urejn, bukvalisht me përkthy, kille të lmanë, me pas pak pasuri. Wa kille të lmanë, e kallun një lëhisab. Deri sa, ai cili ka pak pasuri, ka pak logaritëdhënje, për ditën e logaritës për aludon për i kamerës sasëra. Ma letë kalon, se nuk ka qka shumë jetë logari, sepse nuk ka pas shumë pasuri, ka pas pak pasuri. Për sonë të thamë, po mjaftohme me këto hadithe, me këto fjallë të pejgamberit Aleyhissalatu Vesselam, të cilat mënyrë të qartë në bojnë me dije, jo vetëm se do të ketë pa kur fardyshimi ditë logaritjes, por po na tregon edhe se si njerëzit gjatë kohës të kaluar janë pregatit çka kanë bërë për këtë ditë, për atë moment të logaritëdhënjes. Sa e kanë pas frikë, edhe kjo frikë çka i ka shtyr për me punu. E lusim Allah në zëqe, që me na bo prej atyre të cilët e kuptojnë shumë mirë domethënien e llogaridhënies, rjedhimisht na bën prej atyre të cilët përgatiten për këtë moment, që faqebart e kalojnë atë moment, edhe e lutim Allahun azza wa jall që me mëshirën e tij gjithë së bashku me na bë banorë të xhenetit firdausil ala. Wallahu ta'ala alim, sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmin, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.